E qelluan me plumba, e tradhtuan nga brenda, dhe në fund u larguan nga Shqipëria. Por a ishte arratisje apo lëvizje e menduar më parë? Ahmet Zogu ishte një nga figurat më të sulmuara politikisht në historinë shqiptare. Sipas dokumenteve historike, ndaj tij u organizuan disa tentativa për atentat, brenda dhe jashtë vendit. Më e njohura mbetet ajo e vitit 1924 në Vjenë, ku atentator shqiptar hapën zjarr ndaj tij. Zogu shpëtui. Më herët dhe më pas, pati komplote të brendshme, kryengritje të armatosura dhe plane eliminimi, sipas dosjeve dhe dëshmive të kohës. Sa atentate realisht? Historianët flasin për disa tentativa konkrete dhe për shumë plane të dyshkuara. Në një Shqipëri të përçarë, armiqtë e tij ishin të shumtë. Kundërshtar politik, ish aleat të zhgënjur, grupime që e shihnin si pengesë për ambicjet e tyre. Por kapitulli më i debatueshëm nis më 7 prill 1939. Italia fashiste pushton Shqipërinë. Brenda pak orësh, Zogu largohet nga vendi bashkë me familjen dhe një pjesë të administratës. Ishte plani parapërgatitur apo ikje e detyruar për të shmangur kapjen apo eliminimin? Sipas disa studiuesve, largimi ishte i nxituar përballë një pushtimi të pamundur për t'u ndalur me forcat ekzistuese. Sipas të tjerëve, kishte sinjale të hershme për agresionin italian dhe përgatitje për skenarin e mërgimit. Dokumentet flasin për presion diplomatik, për paralajmërime, për negociata të dështuara. Por ajo që mbetet është fakti. Mbreti u largua, shteti ra dhe Shqipëria hyri në një epokë tjetër. I u bën atentate, i u ngritën armiq. Por a e rrëzoi dikush me plumb apo e rrëzoi historia? Dhe sot, pas dekadash, pyetja mbetet. A ishte Zogu viktime komplotit madh europian apo lojtar që e pa fundin dhe zgjodhi të largohej?